Oka, flamur më serë dhe në program. Për para se të të pyes, për me qënë se ne bashkë nuk kemi bërë njërë një intervist, kështë që unë po në zirë nga thellësia ime, disa nga pyetjet e përjetëshme që kam pasur raport me qënjen tënde në politikë, kështë që do të bëja ato pyetje, pasaj frasim për këtë. Për shtypja ime së largëti, ka qenë që ti ke qenë gjithmonë një pjestar i linjës ashpër të politikës. E ke konsideruar ti vetën në një pozicion të tillë, apo ka qenë një perceptim i gabuar i imi? Jo, nuk është perceptim i gabuar, ka një gjë, unë kam qenë dhe vazhdoj të jem një njeri që nuk bëj kompromis me korrupsionin dhe me krimin. Dhe në këtë aspekt, unë nuk kam pranuar kur të nështrohem, kur të nëpërkëmbem dhe kur që të prevalojnë individ të inkriminuar apo të korruptuar dhe të bëjnë politikë lirshëm si pa gjithë keqë në këtë vënd. Unë nuk pajtohë me këtë dhe kjo gjë më ka dhënë këtë imazh që thonë ju. Në këtë sekund, kur partia presupozohet që po hapet, një lëvizje jersh zakonisht e madhe, duke menduar që partit, në përgjithësi partitë shqiptare, kanë qenë parti të betonizuar në një sens, me zor hyje, me zor dilje, kur dilje sfuteshe, më duhet kërkoje falje fort, të bëheshin negociatat vështira dhe le të themi, po të kesh fat. Duhet jetë relativisht e vështirë për ty personalisht, kjo klima e re e hapjes, negociatave, le të vi kush të doj, të mendoj qëfar të doj? Jo, nuk është fare, dhe më thonë, unë jam në këtë parti që në themelimin e saj. Unë futëm në kategorinë atyre politikanëve që karrierën e kam gjitur shkall-shkall. Nga një militant, sot kderin minister, sot deputet. Pra, unë i përkas politikanëve të karrierës në 30 dhe sa vjetë partijës demokratike. Partijet demokratike nuk i ka pasur rëndom këto probleme. Partijet demokratike ka qenë gjithmonë e hapur. Mbani mend Sali Berisha her pasere e mbani krijonte edhe fushata të hapjes partijës demokratike, të energjizimit dhe vitalizimit saj. Kështu që unë jam i mësuar në një forcë politike demokratike, gara dhe vota është ajo që përcakton vlerat, demokratët ti përcaktojnë sa vlera ke dhe sa kontribut ke, ta përcaktojnë, ta vlerësojnë dhe din të japin me votë. Kam konstatuar që brenda Partisë Demokratike kanë simpati për nervin tëndë, edhe për qasjen tënde. Po ndërko, po ta shohësh me vëmëndje hartën 360 gradë të njerëzve që pëlqejnë ose jo, po janë të ndjeshëm dhe i politikës Shqipëri, ka si unë që janë në qëndër relativisht të kontroluar, votojnë a herashtu, votojnë herashtu e kështu si që mendojnë ata, edhe është pastaj dhe një pjesë që votojnë të majtën si kur t'ja vesh në lullet balit edhe ata e bëjnë në mënyrë të plotë. Mendon ti, e ke analizuar në njerë që në analizën e përgjithshme nuk ta kanë dhënë ty meritën e plotë për këtë rrugë të gjatë politike duke filluar nga njeriu i thjeshtë deri tek deputeti. Ka patur në një formë, një lloj paragjykimi për atë që ti përfaqëson? Në fakt, jo. Unë gjatë gjithë karrierës time kam parë një gjë. Asnjëherë nuk kam, sigurisht në politikë ambicjet janë normale dhe një njeriu që s'ka ambicie nuk mund të merret me politikë. Por unë përgjithsisht kam qenë kontrolluar, kam kontrolluar ambicjet e mia. Dhe çfarë nga ndodhur? Gjithmonë unë kam patur ofertë për çdo vend ku kam qenë dhe asherë nuk është se unë kam luftuar me domos për të kapur një vend. Pra është gjykuar gjithmonë që unë duhet të jem, sepse i përshtatem vendit, jo se duhet gjenë një vend që të më përshtatet mua. Unë këtë se kam pranuar nuk e pranoj kurrë. Okej, u larguam nga ty. Situatat janë jashtëzakonisht interesante, në qoftë se i shef pa pasion. Kam një përshtypje që tani më në Shqipëri nuk ka njerëz që i shohin pa pasion, po le ta supozojmë një moment që i shohim me një lloj qetësie kështu sportive. Zoti Berisha ka bërë sot një deklarim, nuk e kam konfirmuar akoma, po kam përshtypjen që ai është ka atë formim kulturor sa të mos rrezikoj për të zbukuruar gjëra të vogla në momentin e tij më të rëndësishëm të jetës, do kisha quajtur unë. Për një lloj negocimi relativisht të çuditshëm, mbase të ndërmjetëm me të dërguar të ambasadoreshës Jurikim, e cila ka kërkuar një lloj, ishte një çike komplekse ajo që lihet kuptoi që kishte kërkuar ajo në qoftë se ka ndodhur kjo ngjarje, për që ai të mos konkuronte, pra të vendoste një njeri të zgjedhur prej tij, po një njeri inert në kryet Partisë Demokratike apo H, dhe mbasi të ndodhin këto gjëra, ai mund të konkuronte për kryetar të Partisë Demokratike.
parën në hollësira me supozimi. Ka të tilla negociata? E shikni ju zonjën Kim të shqetësuar? Pas më të vogël në diskutim, zonja Kim është shumë shqetësuar. Pse është shqetësuar? Gjashtëmarrësi ishte një mesazh i qartë për zonjën Kim. Dhe i papritur padyshim. Pa, si, për ne ishte i pritshëm, për atë ka qenë i papritshëm. Zonja Kim për fat të keq ka shkelmuar konventin e Vjenës dhe ka këtë e ka bër vazhdimisht në këtë periudhë 7-8 mujore. Sigurisht që me disa deklarata saj ajo ka shkelmuar edhe ligjet e vendit tonë, ka ndërhyrë në punë ndërbërshme të një force politike, bile ajo s'kjo e sotmja është një gest shumë i rëndë për sjelljen e një diplomati, sepse në shkelje të vendimit të drejtësisë, pra ajo është i dha shkelm sot drejtësisë duke tentuar të njof emrimet e Gazbardit për kryetar, se kjo është, jetojmë në një kohën e absurdit, Gazbardi, pa asnjë i shkarkuar për vete, emron kryetarin e partisë, nuk ndodh në asnjë vend botës, dhe aq më tepër pastaj të shkojë një ambasador dhe të miratoj emrimin e Gazbardit. Po kjo është çmenduri. Çfarë mund të them? Ti nuk e ke menduar ndonjëherë, me thënë të drejtën, që Partia Demokratike do vinte në këtë situatë? Unë s'e kam menduar kurrë që do vinte në këtë përplasje. Dhe në këtë përçarje të Partisë Demokratike, zonja Kim ka një rol shumë të rëndësishëm. Dhe mund t'ju them një gjë. Ajo që më dhe mua shumë, është faktit që zonja Kim njifet si një mbështetëse e zjarrt e Edi Ramës. Sigurisht që ne dim që linjat e George Soros, lobimet e ti janë të fuqishme sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe lobimi ti është për të përçarë opozitën. Më vjen shumë keq kur shoh që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të atyre të Shteteve të Bashkuara që ne i kemi patur dhe i kemi idhull në rrugën tonë të demokracisë dhe të lirive, të rreth vlerave të tyre, shohim që merr rrogën e taksapaguesve amerikan dhe më shumë i shërben George Soros se sa taksapaguesve. Zoti Noga, ju vet keni mundur, nuk dua sqarimin per se, po ju vet e keni kuptuar pësen, drithijet, motivet e sjelljes Zotit Basha? Keni ju tani ndonjë pik dyshimi, keni pik pytje që nuk i keni dhënë përgjigje në raport me pseneve primeve? Po ju them një gjë që se kam thënë kur. Unë i kam kuptuar me kohë. Dhe për këtë arsye, unë kam refuzuar të përfshihem në listën e deputetëve të Partisë Demokratike me firmën e Lul Bashës. Më është, ka qenë një periudhë disa ditore negociatash dhe lutjesh nga ani Zotit Basha që unë të pranoj të jem deputet në listën e tij. Pse? Sepse di, për fat keq di shumë gjëra, di shumë pazare, di edhe që kishte kohë që kishte filluar të fuste thikën pas shpinë e Partisë Demokratike. Vetëm se prandaj kam nuk kam pranuar dhe pas shumë negociatave, pastaj për hir të demokratëve që mos të dëmtohej fushata e Partisë Demokratike, pranova të përfshihem në listë dhe të luftoj për cil PD-n në fitore, por Lul Basha e di, unë për Lul Bashën e dija që s'donte kur fitore. Kam nevojë për një justifikim të një situate. Çdo kush ata kishte kërkuar pramur. Në qoftë se çdo kush da kishte kërkuar të bëj deputet. Jo, në qoftë se ishte momenti që mund të ishte kuptuar diçka për shembull. Pse nuk u bë asgjë për ta tronditur aty brenda siç u trondit më vonë? Për hir të një koezioni në prag fushate, detyruam të mbyllim gojën sepse ishte fushat. Dhe çdo prishje e koezionit të brendshëm politik dëmtonte imazhin e partisë dhe ulte pikët e kuotimin e saj në fushat zgjedhore. Dhe në një kuptim mund të vish të pozicioni im që partitë më duken institucione antipatike. Për hir të parë u detyrova të luaj rolin e oportunistit brenda forcës politike për disa muajsh duke kafshuar gjuhën sepse dija shumë gjëra po ndodhin, dija që Lul Basha nuk donte të bëhej kryeministër, dija që kishte shitur shpirti i shejtanit, por u detyrova të bëj gjithçka për hir të demokratëve që më kanë votuar, më kanë mbështetur në gjithë këto vite dhe në respekt tyre unë bëra maksimumin përsëri, por duke kafshuar gjuhën. Qëndrojmë pak tek identiteti personal, sepse është partia, është fryma, është atmosfera, po është dhe njeriu shpeshherë. Dhe un kam një përshtypje që jo vetëm në politik, po edhe në televizion, integriteti i njeriu ka shumë rëndësi në raport në lidhje edhe me talentin e tij, natyrisht në politik. Po tani për shembull, ti ke një pse për një lloj pozicionimi gati më duket me një qasje gati jubilante, pra autogëzuese
të zotit Alibej në atë pozicion që kam përshtypjen dhe ai vetë kupton që është fantasmagorik dhe bosh. Po pse unë një ditë para se të zhvillonin mbledhjen e grupit parlamentar, javën e kaluar kam patur një takim për rreth 2 orësh me zotin Alibej në zyrën e tij në kuvend. Nuk ka qenë të takim negociatash, por ka qenë një takim i imi me te për të sqaruar disa çështje që kanë të bëjnë me Partinë Demokratike. Duke shpresuar se ai do t'i bëjë thirrje ndërgjegjes së tij dhe se demokratët, Partia Demokratike do t'i dhimbse gjithkujt më shumë se sa gjithçka tjetër, sepse në fund fundit kjo ka qenë. Ktu është jeta jonë politike, kontributi jonë politik. Konkluduam që zoti Alibej për fat keq vazhdojnë misionin e bravës në një formë më të rregulluar. Kaq. Dhe në një kuptim dhe kjo më dhem shumë. Sepse shiko, ky lloj misioni është mision për ta shkatruar Partinë Demokratike. Zoti Krasta, në deklarimin e parë pas përjashtimit të zotit Berisha nga grupi parlamentar, unë e kam bërë të dytin. Deklarimin e dytën e kam bërë me dije. Dhe e kam thënë zotit Basha, ti ke mision të likuidosh opozitën, të shkatrosh opozitën, Partinë Demokratike. Kam informacionet e mia, sepse edhe si ka qenë, si është marrë ky mision përsipër, nuk ka guxuar në mbledhjet e grupit të ma kundërshtoj. Këtë që po ju them. Dhe prandaj po them kam qenë shumë i qartë unë. Por oportunizmi im ishte për hir të koezionit brendshëm të Partisë Demokratike në fushat. Ja kam komunikuar zotit Alibej hapat që kanë ndjekë zoti Basha dhe që kishin ngarkuar për ta likuiduar dhe kam thënë që ti nuk mund të vazhdosh këtë rrugë në rast se ti je i djathtë dhe të dhem mundi të dirëse demokratë. Që ndërkohë që ju i qartësonit elementa ai i dinte dhe i kishte informacion më të detajuar të paraprak. E kam vështirë ta pohoj këtë pasi nuk është se më konfirmoi që din apo nuk din, por kam parë me dhimbje që është i vendosur të vazhdoj në shërbim të misionit që kishte brava, në vazhdim të mision brava. Kam do të duhet bëhet një pyetje në fakt edhe për zonjën Kim. Mua vjen shumë keq që ajo nuk vjen në televizion, po edhe të tjerët. Si mendon zonja Noga, nuk e kanë kuptuar këta që me këtë qëndrim këta ja lehtësojnë shkuarjen në kryet e Partisë Demokratike e më vonë se padyshim do ketë një çast të fundëm të këtij regjimi politik, i rrisin shanset një 77 vjeçari të rikthehet në politikën aktive dhe për të bërë për të tretën herë kryeministër. Në qoftë se vazhdojnë kështu, a nuk e kuptojnë ata? Le ta supozojmë një moment që, ta bëjmë këtë pyetje të tillë. Po. Ajo që unë kam vështirë të jem brenda tyre, pse? Sepse po të isha në pozicionin e zonjës Kim apo dhe zotit Donald Lu, të dy ambasadorëve të fundit, unë kurrë nuk do ndiqja një rrugë të tillë. Mund t'ju them me siguri që lëvizjet e tyre, edhe të dy ambasadorëve të fundit, janë lëvizje që po përpiqen të dëmtojnë imazhin e Shtetit të Bashkuar në Shqipëri. Sigurisht për interesat e George Soros. Dhe kjo është e dhimbshme. Kjo është e dhimbshme. Tingëllon shumë interesante. Në Serbi, opozitën George Soros e përçau për një qëllim, të mbretëroj Vučić. Kjo loj po tentohet të zhvillohet edhe në Shqipëri për të mbretruar Edi Rama. Ju e keni dëgjuar ndonjëherë ambasadorin të sulmoj korrupsionin galopant apo të flasë për korrupsionin galopant që ka ky vend, që kur ndonjëherë që kur është themeluar ky shtet? E keni dëgjuar ndonjëherë ish ambasadorin Donald Lu të fliste për drogën, për kanabisin që kur u bë si kultura kryesore agrobujësore në Shqipëri? Kur? Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ju keni parë ish ambasadorin Donald Lu që kur sulmohej Donald Trump i merrte për dreka për darka gazetarët që sulmonin. Kur sulmohej George Soros i shpallte si amerikan. Tani kjo është linja më dhem shumë pse un jam i lindur dhe do të vdes një proamerikan. Më dhem shumë kjo gjë. Pse? Sepse politika e George Sorosit në kurriz të Shqipërisë dhe në kurriz të demokracisë Shqipëri për të mbijetuar Edi Rama po luhet. Vetëm për të mbijetuar Edi Rama, i cili është pinjolli kryesor i George Soros, është ushtari kryesor i George Soros në Shqipëri dhe kaq. Përpara se të pyes për një zhvillim të fundëm të
politik natyrisht ku merr pjesë majoranca, kryeministri e të tjerët, duhet të bëj një pyetje që kam përshtypjen është një shqetësim i mbështetësve të Partisë Demokratike. Jo rastësisht të pyeta ty për identitetin personal të disa personave, zoti Ali Beaj, zoti Basha, zonja Duma e të tjerët, kush është natyrisht Jonida Tapaku padyshim. Çdo kush aty brenda do të duhet të gëlltiste një lukë me autohelm dhe të bënte një veprim kohezioni për partinë e madhe, për partinë e rëndësishme. Por i duhet natyrisht duhet një lloj trimërie nga pamja individuale mendoj. Më shumë se trimëri duhet një farë digniteti. Natyrisht. Nga pikpamja praktike tani më, të krijohet një përshtypje që pavarësisht nga hapja, pavarësisht nga dëshira, pavarësisht nga komunikimi i të gjitha formave, një kompaktësim i plot i grupit parlamentar të Partisë Demokratike tani është i pamundur, është? Detyra jonë si fitues dhe si shumica absolute dhe si Parti Demokratike, si institucioni legjitim i Partisë Demokratike, si Komisioni i Ri Themelimi, është të jemi të hapur dhe të ftojmë të gjithë, nga deputetët deri te anëtarët më të thjeshtë, të bashkangjiten dhe të jenë pjesë e forcës tonë politike, sepse një forcë e tillë duhet të jetë sa më e bashkuar për të përballur me regjimin. Kemi të bëjmë me një regjim të korruptuar dhe të inkriminuar gjerë në palcë, dhe që ka dhe suport. Ja, po shikojmë, është George Soros prapa këtij regjimi. Dhe tani, çfarë ndodh? Është e dhimbshme pas gjithë këtyre thirrjeve të shohësh 5 çekinit e Bravës, të cilët janë krenar në misionin e shkatrimit të PD-s. E dhimbshme. Kjo është ajo që më the. Sot zoti Balla i Partisë Socialiste ka thënë se do të ketë negociata për presidentin, ai ka thënë se do të mësojmë nga e kaluara, çka në një kuptim përpara se të dëgjoja frazën finale, më krijoi një lloj ndjeshmërie, thash, wow, në Shqipëri ka një moment që mund të mësohet nga e kaluara, që në 300 vjet të fundit nuk ka rezultuar asnjëherë tjetër e vërtet. Pastaj ai tha sepse ne duhet të mësojmë nga gabimet, / sepse ne nuk duam një president si Ilir Meta. Çka në një kuptim është një zbulim niçean goxha i rëndësishëm i një halli të brendshëm që mund të ketë kjo majorancë në një kuptim. Si e shikni ju këtë historinë e komplikimit tani më të zgjedhjes presidentit të Republikës? Si më thënë, mund të jetë kjo një ngjarje e cila mund të shihet nga një këndvështrim interesant? Ka dy momente. E para, nuk duan një president si Ilir Meta sepse duan një president kukull. Ilir Meta ka qenë një president deri tani që nuk ka bërë kompromis me pazaret dhe me pistiqet e kësaj majorance. Sigurisht që ka qenë një barriera e vetme e pakapërcyeshme deri tani nga regjimi. Të gjithë të tjerët i kishte futur në xhep regjimi, duke përfshirë edhe Partinë Demokratike në drejtimin e Luzim Bashës. Duhet të jemi sinqert. Kështu që ata në vetdijen e tyre, Taulanti apo të gjithë Rilindasit, pse jo, kanë drejt mendojnë që të vetmen kala që nuk e morëm, ta marrim. Dhe çfarë duan? Duan një kukull, siç ishim mësuar me një kukull në krye të opozitës. Është mbase un po të isha në pozitë e tyre kur zota mendoje këtë gjë, sepse në këtë mënyrë un shkallmoj demokracinë, por ata e mendojnë, ndërrojnë, nuk duan t'ia dinë për demokracinë, vetëm për xhepin e tyre dhe për rrugët e tyre. Kaq është historia e tyre. Kjo është e dhimbshme. Dhe kjo është një gjë, si të them un, është ulëritse për situatën ku jemi, po ta gjykosh politikisht. Por ku është çështja? Po negociojnë. Po negociojnë dhe po tentojnë. Po tentojnë të çojnë Luzim Bashën. Janë negociata të fsheta. Kjo është e vërtet. Është e vërtet. Negociata të fsheta. Mirë, nëse kjo do ndodhte, se ka një lloj, nëse kjo do ndodhte, kjo ta zbulonte jashtëzakonisht keq Luzim Bashën. Janë duke tentuar, ja t'ua them unë, nuk do t'ia di më i zbuluar se është s'ka ku shkon. Problemi është këtu. Ata po tentojnë, por deri më tani nuk ju dalin numrat brenda opozitës që mbështesin, sepse me 5 çekinit e Bravës nuk mund të bëhet president, se pastaj mund të jetë çështja e presidentit, zoti Noka, mund të jetë një precedent potencial që të ndryshoj dinamika e luftës politike në Shqipëri, qoftë edhe me pretekst. Çështja e presidentit normalisht duhet zgjidhet në një marrëveshje me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, me Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike ka institucionet e saj. Me ju. Po sigurisht.
Fakti që e gjithë negociata bëhet me 5 çekistët e bravës, kjo do të thotë që tentohet përsëri pengmarrja e institucionit presidentit. Okej, okay, kam një pyetje të fundit. Çfarë përshtypje patët sot kur pat fotografinë e përqafimit të zotit Rama me zotin Aradinaj? Ndjeshmëria e parë. Unë kam një miqësi të vjetër me zotin Aradinaj, djeva dhimbje. Ka përceu atë që s'duhet ta kapërcente. Dhe i dje kishte vënë një kufi, një vit kuqe me zotin Rama, tashi e ka përceu. Ç'është jeti? Vjen keq, unë kam mik. S'doja ta shifja në atë pozicion. Do kemi rast, jam i bindur prapë, sepse shumë çka pritet të ndodhë në këtë kazan politik që vlon, jo mediatik, mediatiku tani më i ka qartësuar gjërat, po politiku po zjen. Faleminderit që erdhët në studio. Faleminderit për tesën. Ishte kënaqësi. Tashu të rishikoj.